Një poezi kushtuar një mikës time apo motrës time Shkurtës për përvjetorin e nënës së vet që i mbushi plot 3 vite që është largu nga kjo jetë. Them sot. Sot kam lot në sy. E zemra më qan. Nuk di se si ta përshkruaj. Nënë, nëna ime. Sa shumë për ty që po vuaj. Çdo ditë e çdo mëngjes. Kur zgjohem për ty qaj. E shikoj vendin që dua të përqafoj, por vendi është i zbrazur, se ti më mungon. Ike nga kjo botë dhe zemrën po ma lëndon. Çdo ditë të kam në mendje dhe kurrë s'muj me të harrua. Sepse gjëja më e shtrenjtë në jetë, nënë, ti ishe për mua. Sot e atë ditë, nuk kam rahati. Në shpirt e në zemër, digjem e kallem për ty. Si qenka jeta? Kështu duke kalua. Me lot e në sy, çdo ditë jam tu të kujtua. Nuk muna as vetë, unë me besue, se të kam dasht shumë nëna ime, dhe kurrë s'të kam harrue. Në dhomë kur hi, kur shikoj fotografitë aty. Ulem, ulem dhe qaj. Nëna ime për ty. Puthi fotografinë dhe e shtërngoj në gji. O, sikur t'ishe gjallë. Erën e aromën tënde nënë ta ndij. Ah, moj jetë e shkretë. Sa shumë më ke dënua. Njerin më të dashur. Në këtë botë ti ma marre mua. Edhe pse kam shumë plagë. Kurrë s'muna m'i shërue. Se njerëzit më të dashur nga kjo jetë m'u kanë largue. Por çka t'i bëj? Kështu qenka jeta. Kështu sprovat po më provojnë mua. Shpirtin edhe zemrën. Krejt. Krejt ma kanë lëndua. Mundohem të jem e fortë. Mundohem mos me qa. Se kur po më shohin fëmija, edhe ata po mërziten pra. Edhe ata po më thojnë mua, nënë, nëna ime e dashur, mos qaj veten me shkatërrue. Sepse si të shkatërrosh ti, ne pa ty s'muj me jetue. Këto fjalë të fmive, unë kur i ndi. Mundohem të jam e fortë para fëmive të mi. Por zemra s'duron, shpirti u zhdopsua. Nuk e di nëna ime, pa ty si jam tu jetua. Çdo ditë i tham Zotit, o Zot o Perëndi, që je ma i madhi dhe vetëm ti ke fuqi. Të lutem o Zot i madh, çdo lutje me ma pranua. Sa herë që falem e bëj namaz, Për të dashurit e mi të lutem në xhenet me m'i çua. Nganjëherë më mërzitet jeta. Dhe veten. Shpesh e pys. Më mirë të kisha vdek unë, se nana mu me m'shkua. Nga vdekja e nënës, jeta ime u shkatërrua. Sot bëhen tri vite, që po qaj për ty. Sot bëhen tri vite, që zemra m'u djeg përsëri. Sa herë që afrohet kjo datë, mua jetën ma shkatërron. Nuk muna me fletë e qetë, edhe në ëndrra të kërkoj. Në ëndrra më vjen, nëna ime për çdo natë, por kur i hapi sytë, e shoh se s'të kam ngat. Nganjëherë e pys veten, tham o Zot i madhërushëm, pse, pse ma morre nanën, e më lave në vetmi, që s'po kam as gjumë, as po kam qetësi, se zemra edhe shpirti, gjithmonë po e kërkojnë. Të lutem, Zot i madh, ti mu më ndihmon. Më ruaj mu, burrin dhe fëmijë. Të paktën fëmijët e mi, le të kanë rehati. Le të kanë rehati, e le të kanë qetësi. Mos të digjen edhe ata, sikur unë për nanën që digjem me shokët e mi. Kështu qenka jeta. Kështu qenka shkrua. Derisa të vdes me qajt e me lotua. Sepse nënën time kurrë, kurrë s'po muj me harrua. Nga zemra po e tham, unë këtë poezi, kush e ndëgjon, motra dhe vllazni, doni nënën e babën, sa herë përqafoni, se kur t'ikin nga kjo botë, atëherë do t'i kërkoni, por atëherë është vonë dhe s'munësh me takua, po doje sa është gjallë e kurrë mos me harrua, sepse jeta ime krejt u shkatërrue, që nga vdekja e nanës e në depresion kum shkue. Tash kam mbet e shkreta, me tableta tu jetue, vetëm plagt e zemrës që mundem me shërue. Por plaga nuk shërohet dhe nuk ka qetësi, derisa ta takoj nanën time në parajsë aty. Ti o Zot i madh, veç ty t'u kam drejtue, të lutem të dashurit e mi, nanë, babë, motra, vllezër në xhenet me m'i çue. Unë jam një vajzë e bukur si rrezja e hanës, që shkëlqej baj dritë dhe shpirt të pastërt kam. Të gjithë njerëzit i dua njëlloj, asnjë njeri nuk mund ta veçoj. Këta janë njerëzit që unë shumë i dua, por në vendin e nënës askan s'muna me vnua. I dua motrat, i dua vllaznit, e dua burrin, i dua fëmijët. Për to jetoj dhe për to qëndroj, por me plagën e nënës e gjallë po jetoj. Prandaj nëna ime, ta thash këtë poezi, do ta ruaj kujtim, unë si sytë e mi, derisa të vdes, ta kam këtë poezi. Ndoshta me këtë poezi, veten muna me qetësue, se përndryshe nëna ime, krejt du m'u shkatërrue. Ah, moj nëna ime, kisha pas dëshirë, tash me të përqafu, me dy durt e mia, unë me shtrëngu, me të thanë se gjithmonë e gjallë në zemër je për mu. Ndoshta për të tjerët, nëna ime ke vdek, po për mua je e gjallë, se në zemër të kam, derisa të kam jetë. Asnjëherë nga zemra nuk kam me të largue, por edhe nga mendja që çdo ditë jam tu të kujtue. Me lot në sy. E me zemër të shkatërruar, të kujtoj vajza jote, shkurta që kurrë s'të kam harruar.